On jamen sa sulaj. Mar pjesë të misë Shqipëria se duat të kem një eksperiencë në botën e modelingut. Besoj se pika ima e fort është pozitiviteti im. Në kohën e lirë merem ose me palestër, ose kaloj kohë me familjen time. Dëshira ime do të ishte ta fitoj këtë kompeticion dhe prandaj, për e thëmë votoni për mua.